Mirë, atere, rikthejmë në skenë Julin dhe Albanon. Është ora 3 e natës, qunat janë ropatur, sa po kthehen nga trikotazhi, janë super top, sa po mundojnë të kanë grënë dhe paqe. Steno. Vinë era udhra dhe qep. Mos më puth. Shtrien të gjysëm të lodhur, nesër të qojnë që në 7 kanë mbledhje me turin, që që... Po dhe turin që shynë mbledhje që në 7. Bëj një, so, një sup gjumë. Hajde. Një përshesh me gjumë. Oh. Nata bie. Oh. Atë që i gjenë shetë vedatën e përdiqë me faktë. Jul dhe Albano, jeni në situatën tuaj të preferuar në gjumë. Oh. Iftuari ndërko ka mbritur zonja dhe zotrinë. Oh, Aleksandër, ke përgatitur diçka për çunat. He, vedati, he. Iko, dëshmitari, ikse jemi musliman, o, dëshmitari, o, vajti. Ikse jemi musliman. Pa, o, më lujti me në shkë njeri, mor. Qa me këtë bërë buna këshu? O, roje, thot. O, vë dërë në dhe, qa bodi, o, dhe që zhë. O, Sandri, s'ke shpina li? Unë vi për biznes, për biznes Texas, sepse kam bo një kongë pa pamet. Edhe vuaj për Texas, më nuk më njitë Texas. Jul dhe Albano, ju nuk jeni të shkrua se që fretë Aleksandr. A di se keni Albano për Texas apo jo? Që thumë? Si femër pjellore. Ajde, Sandri. Unë gjeni me barë me tekste vetëm me të puthura, imagino. Edhe, gjo, o Sandri, herë tjetër për tekste, pëse zgjë nga ora? Ato me tekste me puthura, do më merë kjerë, do më kasi të më shumë. E, mërgjaj, mërgjaj. O, pas ka pas një kapuq, nën kapuq. Unë kujtova se nuk do më njëhnin. Po? Po si s'njohim? Edhe juve dhe... Ne t'njohim nga zëri! Publiku të mënë, por... Ha, qa teksti, qa teksti... Do teksti, ke melodin t'je, ke gati melodin. Melodin e kam, por gjithmonë e kam dhe të teksti të mënë. Varë se si e kini bërë, me vërtet dhe i mënë njështë, po... Ta shi, e do teksti në... Ta bëjmë pa dëgjuar melodine. Po si pa dëgjuar, po si t'njohim pa tekstu? Po, na dëgjuar një melodin se ta selim me tekstin, mo direkt. Si shë melodia? La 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 super hit, super hit, dal. Po që da boj da boj super hit. La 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 la. Do ju li tani mani lehtë. Shiva tje se ke. Sandri, dëgjot është. Po. Ideja është teksti, teksti du tjeti mbushur me emocion. Një rrat par, një. Rrat dhe një karika një kjo. Po. E morën vesh. Hajde. Du tjeti mbushur, du tjeti rrim. Apo jo? Dhe A, B, A, B. Jo, A, B, A, B. Jo, A, B, A, Z. A, B, A, B. Mos më katro me tjerë, mo. Po jo më vlak, shumë, dëmë dhe me rrimë, ajë dhe të rrimë. A, ta shojme, ajë dhe të rrimë. Kemi ta tekste? Po. Që kemi bërë këto kohët e fundit. Dale, prit. Kuj pari zben. Dhe tjetëri, tjetëri. As kuj dhuti zben. Ush. Jo ma këte. Po, na. Te me gjaltë me njerës me qarë. Urdro, na. Kuj është... Me gjaltë. Super tekst. Është tekst tipik spanjol. Me thënë, po nuk bëre platinium me këtë s'ke për të bërë jetën tënde. Prit pak. Ja, ku e ke që këtu deri këtu. Po bi që këtu deri këtu, po nxjerr sytë dhe qorrë do se unë jam miop. Kuqë. A do dylbi Sandri? Jeni miop? Ti japi mi pal dylbi, ti kesh nxhep? Mos kam arrit deri aty. Është shumë tekst i dhimbshëm, është i dhimbshëm. Qyçë, ç'a shep me këto? Është këngë e vetat. Ja, ja, si vetat, ja. Kjo është më e bukur. Është më e bukur, më e bukur. Më e bukur. Është super hit. Ha ja. Ç'a sa plakën. Duhen dy njerëz për tango. Për tanga? Du, tango me tango. Tango, tango. Tango, ra, tango. Tango, ta, ratata. Vete ke shkruar, vire ma. Duhen dy njerëz, sepse unë tani pa e lecoja, më kupto. Po. Por të shofi e për mbajtje njerë, pasaj e pranoj se pranoj është puna ime. Po, asa bukur. Duhen dy njerëz për tango. Tango. Duhen dy kra për fluturim. Duhen dy zemra për dashuri, dhe këtu mirë. Duhen 100 gram gjallë, 2 kokë ravez. Pa që e da që të. Pa që e duhen... Je jo! Pa prit dhe prit. Duhen 2 gram gjallë, 2 kokë ravez, salcë, soje, hudra, proshut dhe kryp, si pas dëshirës. Që e kjo da, që e kjo da, që e kjo da për njëmëne? Ideja ime, Sandri, ka qenë që... Po pëse me kongë fruta për ime dhe për njëmëne?
Jo, ideja ime ka qenë që dashuria... Nuk jam dhe ozrashoti unë, u. Dashuria kalon nga stomaku. Kështu që miksohet me kulinarinë dhe del një dashuri e pastër. Më lejon mua... Unë dua një tekst klasik, e daj. A, klasik. Sa do të thosha? Më lexove në mendje. Më mendje në lexove. Kam një tekst klasik, që e kam shruajtur vetëm para disa minutash. Vetëm para disa minutash. Po, imagino që atë... Ja, është që këtu deri këtu, është shumë i bukur. Ja, sto 4 vargjin e para. Kushe ti qa gjela ke bo këtu ti? Jo, nuk e se. Pasa para 2 minutash. Po, si u bo ka tekst e lakshu? Ua. Do të di fërmëzima, po të erdi. Po, të shi dhe ti 4 mjesë... Sandri, Sandri, je të vjen fape bënë së tekstin, qa të bësh? Do të rëvë tekstin. Oj, nuk bëshon bënë, e, nuk bëshon banjën në vëcella, qa? Jo, mërë, po shkoj një tekst. Qa fut këtë, pa mund të bëhet paralelizme me atë ku shkon banjë dhe me. Po, të lutem, merë, këndoj seriosisti. Din tem, din tem. E kam pik të dohës. Jo, qike vështire, për dhe me, do një melodi tjetër, për unë vetëm do të recitoj. Unë jam i veçanë se jam original, kam shumë lek dhe pi bar. Të mundosh, të më kopiosh, por unë jam i vërtet, kam talent, kam shumë. Dhe shumë gjërat tjera, dhe dhe shumë gjërat tjera. E i kërë laqa, kërë më laqa. Kjo është galatë, vlatë. Thejmë unë, por traktorit që apë dera, kam i tekstën. Por traktorit që apë dera, vajza mblodhi lule shqera, vajza ranë në dashuri, traktorisi u zgërdi. Po, po, unë kam një tekst... Në 18 vjetë, që të shumë për këta? Unë kam një tekst tjetër, akoma më të bukur shofte të pëqenë. Mu, unë brejtë të tjetë i... Unë duhet i veçantë? O Sandi, futi tekst vetë, vlaj. Qa të dushti? Ja bëj njerë të tekstin këtu. Që këtu? A me mos e aprisim këti të bëjë. Bëjë, bëjë. Jo këtë këtu. Jo, do bëj një tekst, ka qenë një këngë e videve 80, dëma atere kërë kënëshim këtë liqeni, si qa tekstin. Kombinati lagje bukur, dje me vajza rruka plot, kaloj rrugës i vetë muar, i vetë muar, presu mozën të takoj, mozën të takoj, pra në stacionit, mozën të koha, moza, e ndala në rrugë, dhe propozora, u skuq në fityra, në sy më rështroj, ma hollin duan qafë, dhe ma përqafoj, a, do të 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 të. Kështë një këtë për mozën, do një këtë për Mirandën, ke? A, kam një. Kështë pas edhe për Mirandën, për gjepistat, për këtë e këtë qështë. Jo, nuk është ime, është e të madhit popull. Gëtët, nuk i di unë. Madhit, e të vetëmi popullo. Super këngë. Mu në brek të detit, djenë të lozin futbol, vajzat të gëzuara, lozin volejbol. Oh, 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 Alma! Imagina që Alma, më shumë Alma! Po jo, po shi si vjen kënga, mu në brek të detit, djenë lozin futbol, vajzat të gëzuara, lozin volejbol. Oh, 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 Alma, të dzua... Më kaqë, dhe që, që e bugur është? Po Sandri, dëgjo. Është tepër kuptim plot. Po Sandri, jemi që jemi. Do na këndosh një nga ato tua. Na këndoj nga ato tua që sinxojmë se vetë po presim të gjithë. Apo ja. Po të shoqë bëjmë edhe. Kam nga një grua jam. Them shpesh me vete. Gjam me një gjizloj. Që ti gjithë në hestjem. Provoni busje s'ki një zemre thyrem, mos për busi një lotët, në sy dhe malën gjyrem, zemra një grua jem, fem shpesh me vetem, gjam me një gjizlojnë, që digjet në heshtjem. Provoni busje s'ki një zemre thyrem, mos për buzni lotë, në sy dhe malën gjyë. Mos për në dorë, e saj në gjarë, në dojë që shqytë dhe, se bunë dhe tua, do vishke në plake. Po fjeqen rëzion, në shpirë në valuar, ka botim allë. Shkoj këto syzët.
Jam me lidhjen e djelit. Të gjithë bashkë. Jo sëmë se bonuar. Mos punë dhe zdorën. E sajnë zjatit. Se vizën dhe të duem. Do vishke do plake. Zoja dhe zotrin Aleksandr Gjoka. Në absolut këntari mëj miri muzikës shqiptari. Këtyre 100 viteve të fundit. Një duar trokitje të fort, faleminderit Sandër që ishte në 2XLA. Publicitet, faleminderit Vota, po rikthehemi pas pak në apartamentin tuaj, apartamentin 2XLA, ku surprizat nuk kanë të sotur ditën e sotme.